Shikoj se ndërruar mëmbra, më sonda do të flasim për punën e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë dhe aktivitetin që ajo është duke bërë. Do të thënë jemi në kuadrat e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë funksionon edhe Kiesa për tërheqjen e investimeve të huaja, ligji për investime strategjike, i cili do të normalisht do të ketë punë më shumë zyra kryeministrisë sesa ministrit e tjera. Kontrollën dhe gjithë punën çfarë është duke e bërë kjo ministri. Në studio me mua sonte është zoti Faton Thaçi, zëmës ministri i Tregtisë dhe Industrisë. Mirëmbrëmje Mirë zoti Thaçi. Mirëmbrëmje Mirë zoti Mendo. Dhe zoti Mustafa Kadrija, analist. Mirëmbrëmje Mirë zoti. Përshëndetje zoti. Zoti Thaçi, cilat janë aktivitetet e fundit kemi parë edhe shumë personalisht ju si zëmës ministër në shumë aktivitete të cilat lidhen posaçërisht me tërheqjen e investimeve dhe me krijimin e ambientit më të mirë për biznes në vend. Po faleminderit Mendo. Fillimisht për zërasin që për mes studijës juajt ti përshëndetës gjithë qytetarët e Kosovës, shikus të juve dhe juve personalisht, për mderit për ftesën. Pashtë të vërtet, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë kohëve të fundit ka jetësu ligjën e investimeve strategjike që në fillim vitit, këti vitit kalendarik, vitit 2018, një janar. Edhe ky ligj është një ligj shumë i dobishëm për investitorët e huaj direkt dhe investitorët e mbrëmshëm. Ky ligj siguron investitorët të huaj në tregun e Kosovës, krijon ambient mirë afarist, edhe njëkohësisht eliminon birokracitë të përgjithshme që deri më tani kanë ekzistuar në Kosovë, që një investitor i huaj ose një investitor i mbrëmshëm për me investuar në lera të mëdha në Kosovë, është dorë të rrugtojnë në shumë zyra të ministrive tash me këtë ligj adresa vetë me e investitorëve të huaj dhe investitorëve të mbrëmshëm është Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, konkretisht Agjencioni për Përkrahje të Investimeve dhe të Ndërmarrjeve të Vogla të Mesme, që quhet Kiesa. Në ligj i cili do të gjitha përgjegjësitë janë bërë tek Ministria e Huajit. Është bërë, me këtë ligj janë bërë përgjegjësitë menaxhimit të investimeve të huaja dhe investimeve të mbrëmshme me vlera normal që përcaktohen në ligj, është vlera mbi 10 milionë euro, vështirësi pjesë sektorit së fuqës në cilën kemi investuar janë fusha që janë përcaktuar edhe në ligj, që janë identifikuar mes ulëmtimeve tona të mbrëmshme si fusha më profitabile dhe më zhvillimore në ekonominë e vendit të Kosovës. Është vërtet, ligji, njëkohësisht ligji derivon edhe udhëzimet administrative si derivate të këtij ligji që kemi nxjerrë brenda ministrisë, e që një pjesë e udhëzimeve dhe rregullohen në anaprovunën e qeverisë, por edhe një pjesë nga vetë ministri. Ligji investimeve strategjike ja të drejtën ekskluzive ministrit të Tregtisë dhe Industrisë në këtë rast me menaxhu komisionin ndërministror, që ai komision ndërministror mund të thotë komision kombëtar, komision ndërministror që në të bëjnë pjesë Ministrit e Linjës, Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Ministria e Financave, Ministria e Ambientit, Ministria e Bujqësisë, pjesë e këti... Vërtet nga fusha ku do të ketë investime. Po, edhe, njëkohësisht edhe asociacioni komunës, ose konkretisht komuna, vetë kryetari komunës, nga vjen edhe investimi. Fushat cilat i përcaktojnë këtë ligj, edhe që neve i kemi lumtuar si fusha më dominante në zhvillimin ekonomik, është energjia, minerat dhe mineralet, është turizmi si sektori veçantë ekonomik, është bujqësia, është shëndetësia, është agrikultura, këto. Kjo është ajo. Në kadrë të Ministrisë së Tregtisë, përveç Komisionit Ndërministror që përcakton investitorin strategjik, sepse në momentin kur aplikon investitori, krijohet ose është sekretaria në kadrë të ministrisë që rregullohet përmes udhëzimeve administrative të veçanta që i përcakton detyrat dhe përgjegjësitë që ka bën sekretaria. Në këtë rast rolin e sekretarisë e luan Kiesa. Mbrenda ministrisë është edhe një grup operacional, mendoj që përbëhet nga gjitha ministritë e linjës edhe nga komuna, ekspertë të fushave nga dikasteret që vinë, që e finalizon atë aplikacionin e investitorit, edhe që në komisionin ndërministror që vendos për tutje në veçun qeveri vendime për marrë vendime e investitorit strategjik kombëtar. Do të thotë një investitor kur don të vi, domethënë investitori strategjik normalisht kuptohet ajo që është e përcaktuar me ligj. Fillimisht ai duhet vinë në ministri dhe të mbush një aplikacion me cilin ju do të vendosni si ministri ose si grup ndërministror, a është apo nuk është investim strategjik? Çdo investitor, qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar, qoftë diaspor. Adresa vetë më thash është Ministria e Tregtisë, në këtë rast Kiesa. Kiesa është sekretari në shërbim të investitorit. Okej. Në është në shërbim investitorit që investitori ka edhe aplikacionin online, tash e kemi të publikuar në faqet e ministrisë, është aplikacioni online, që i caktojnë edhe janë edhe kriteret që caktohen me udhëzimet me ligj, janë kriteret lehtë të plotësueshme nga investitori. Çdo këshill, çdo sugjerim, çdo komend, çdo kërkesë, çdo nevojë e investitorit, adresa vetëm është Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, gjithras Kiesa, deri në kompletimin e aplikacionit fizik edhe sot verik
aplikacionet online. Momentin kur plotësohet aplikacionet me gjitha kriteret që përcaktuan në LZIP, sekretaria është obliguar me qenë grupin operacional. Grupi operacional me jadha verdiktin final, që me jadha sinjal Komisionit të ndërministruar më mbledh, që kryesojmë këtë rast ministrit të këtijës, dhe ministrit të këtijës edhe komisioni vendos me qenë në qeveri me marrë vendimin e investitori strategi komtar. Momentin kur investitori e merë këtë statut, shteti me gjitha kapacitetet shtetërore, i rimbropa investitori sepse e trajton si investitori strategik. Pas marrës e vendimit e investitori strategik nga qeveria aktuale, nga kryeministri i vendit, investitori ka kërkesat të ndryshme dheri sa ta finalizan projektin, varsin së dhe në fushka apliku në energji, në turizm, në bujqësi, apo këtë që neve i kemi përstaktu. Investitori mërëna 20 ditë harohet them, mërëna 20 dite, për datës aplikimet, kompletimit dhe mendacionit, e merë përgjigjen e statutit të ti, dhe më thonë, e merë vendimin. A të rëtojt me ligja për jo? Po. Momentin kërë i plëtsan, kjesën këtë rrasë Ministria Tregtisë dhe Industrisë, është në shërbim të investitori strategik, është në shërbim deri në finalizimin e projektit në teren. Ligja përsa këtën, nëse keni hapët e funit qeverisë aktuale, ju e dini me ndo, me propozimin e Zotit Limaj për të qeverisë, i kanë parandalu parkësisht privatizimin e pronat paluishme. Ligja investimin strategik e medhë që investitori t'ja garantonë, pronën e paluishme për 99 vjetë me 0 euro, to është shteti ofrën për varsë e shpifushët që investën tashtë edhe investitori, që u bëjtësi që ofë energjiju këtë dhjone. Edhe investitorin, për gjitho kërkjes tani në basë mori statutit, problemin dheri tash ka qenë kërësisht i pronës. Nuk kanë pas komunat, nuk kanë pas mundësi të ofrojnë asë dhe një pronët vetme, përshkak se ka menagjuash me shumicin e ty në agjensioni Kosovari privatizimit. Momentin kur është marrë vendimin i përkohshëm i ndalesës e privatizimit pronë të paluajshme, një farë formë, po thamë gjithësisht, pronë ka kalu në menaxhimin e qeverisë, edhe me ligj. Po, me ligj tani kalu. Tashti ofron qeveria, ofron me ligjin e investimit strategjik, ofron investitorëve pronë të paluajshme në shërbim për 99 vjet, varësisht për investimeve, për fushës të investimit, për 99 vjet me 0 euro. Mirë, po takimi të thjeshtë, zonat e sektorit ekonomik, për shembull, të BC është, më mështë të bëjnë shifrash mbi 10 milion euro, të energjia është mbi 30 milion euro, 30 milion euro e tutje, do më progu është 30 milion euro e tutje, gjithdoj investor që aplikon, është një shumë e vlerësimit, po normal, investitori pe krejtë shumë kriterët që duhet blësuat është edhe i plan i biznesit, që garanton për hapin e venat të rejatë punën, që neve veç jemë të luftun këtë drejtëm, jemë partendjat fuqishëm dhe me sektorin privat, që neve jemë të dosh me orientu punësimin në sektorin privat. Konkretisht, kjatë është regullan. Këtë që dhe me thonë, ligjë investimin strategikë është një ligjë që regullan fuqishëm ambientin e të bërit biznes Kosovë, që e hapsirë shumë modhe që shteti i rrimbro për gjithë investitori, që kryon një sigurit fuqishme të investimin në Kosovë, edhe që i kryon përkrojit fuqishme dhe në finalizimin e projektin. Për gjithë do kërkes, thash edhe, që ufë për leje ndërtimi, që ufë për leje të certifikat biznesi që u pratu ato, këtë investitori për i momentin kërë mërë vendimin, investitori ka adresën vesë me të inë. E për kërkesën në Ministrinë të Këtijës, Sekretarin Gjetras Kijesa, Kijesa prej datës e aplikimit kërkesës, Kijesa është obligume me lesë për 10 ditë në këtë i përgjigjë investitorit. Për shembull, nëse është nevoja për licenca të energjisë elektrike në Zërej apo në pas ku duhet më marë, Kijesa këmë nëse përmë, s'ka nevoj investitori me vrapu në gjithë zyre që përpore kanë vrapu. Dhe me thonë, një farfuar me këllë ligjë, i ka garantu investitori për të ujëllët në branshëm që është centralizua autokracia ose bërokracia të frume që kanë levizë herë një zyre gjithë investitorit. Adresa vetëma është Ministrija, Kijesa, trajtimi është mërëna 20 dite e mërë vendimin, edhe mas të mërë vendimin, qeveria në këtë rrasë edhe shteti e rrimbropa investitorit dhe në finalizimin e projektit. Okej, Musat, po ju pëlqenë kjo form e regullimit, sepse është folur ashtë shumë për të ligjin, një kohë ka qenë që Kryeministrija të ketë në kontrol, është shumë më mirë që ka kalu tek të Ministrija për kohë, sepse prapë do duhej të shkonin atje për të bërgjeta dokumentet gati. Falënderit edhe herë për mundësinë dhe që të trajtojmë si temë, si gjdo temë, mendoj që është të nevejshme, po edhe në këtë rast edhe kjo do të rrëth investimin strategike. Më shumë së kur, do të si Kosovë ka nevoj për investimin nga jarës, përse përshjet që aqë është bë një ekonomi anemike që po vend nëmërojmë, do është të në shmicin e rastë, po edhe
në kohë këtë ora prapë, nga ona e zhvillimit ekonomik, rritis ekonomike, po në këtë rast po flasë në kretë këtë qeveri, më një farë njëre, gjithmonë qeverit aktuale, me mos punën e tyne, po në bëjnë mi harru edhe mos punën e qeverit e të kalume, po në këtë rast, po flasë në kodrë të kësoj qeveris, mësaj kam për cilë, dhe të në përgjithësi, Ministrit, mendoj që më aktivja ka qenë Ministria Tregtis, që në këtë rast në ashtu njërë aksidentale sot jemi të ftuar këto, po flasë që përgjëzoj Ministrin aktual, që një herit dhe pjesë e Ministris ashtu dhe zëtëria në fjallë, me disa vendime në mbrojtjën e prodhimit vendor, ka shi Serbis, më një farmyrë jo nga ona të kaluarës historike duke shiku, po nga ona interesit ekonomik, që më një farmyrë e ka paralajmëru edhe shtetën shqiptar, që nëse vazhdojt me barjera, ka shi bizneseve Kosovare, do tëtë ne do të marrë masat e reciprocitetit konform, do tëtë ceftas. Në këtë rast, po mendoj që edhe si legjë strategjik, kur është dëvëtu, ka qenë nështëta për i të rallëve, ka qenë ligji për trepqën edhe ligji për investimin strategjike që është dëvëtu nga gjithë, atë kur ka qenë më një famnyrë njësme në opozite, kanë dëvëtu gjithë si legjë, po në këtë rast, do të që po jetësohet si legjë në këtë rast që ka marrë dhe të minifam njëra hapa ministria konkrete, është për të përgëzua në këtë drejtim, por si të qoftë, po me sa në dëgjova tëftuare në këtë rast, më shumë do këtë që ligjë në fjallë dhe këtë që kanë konkretizu gjërat, më shumë nga ona juridike, por nga ona dhe të infrastrukturës teknike, e ndë për mdo këtë është ljarë, sepse nështë ta Ministria Tregtisë qysh me ko ka rëdhit Kosovën shumë mirë nga ona e bërit biznes, por në këtë rast nga ona për shumë rasti i njerëzit që prodhojnë, i biznes që prodhojnë në investime strategjike, milion që nuk e nështëta dhe nuk patë kohë që ta elaboronë mirë, që ka vlerësojnë investime strategjike në bost të njumërit punësovrën, në bost të investimit, në bost në mbrojtjes të ambientit, sepse është qëllimi që përveç investimit do të ketë kujdes dhe në mbrojtjen e ambientit, sepse nuk kem nevoj më nejë cilë dhe një smundi, a i investitor së kërë është milion që përshamë në energi elektrike, do është të zdojtë dhe me marë masa shumë preventive në mbrojtjes, është e partë rezikun. Në këtë drejtim e ndoj që infrastruktura rrugore është një hap i mirë nga ona e investime strategjike, por të energjia elektrike për fatë jo të mirë në vitet e fundit, së të mësë fundi vitit kalium, dhe fillimi këti viti o shumë aktuali reduktime, përmendon në një investim strategjik, po vlatë është me miliona, nuk gudzon të rizikon asë një investitor jashtit, në një vend kur është endi problem energjia elektrike dhe më rënda një vend ku prodhës është vetë ajë vend i energjisë elektrike që do duhet ishte furnizus dhe eksportus energjisë elektrike, një po kemë në fakt probleme, që në këtë drejtim do të merë masa, nuk dit ashtë a e ka do të tëtë Ministria Zhvillimit Ekonomik, në këtë drejtim po dhe kemi pas dhe një tërjes dhe me Ministrin Zhvillimit Ekonomik që më një farënyre është për të artë keshë përgjithsi qeverit e deri të aneshme, gjithmonë përshkojnë ato që të vajtojnë rastin, më në mënyrë vajtoj qeveria, vajtoj shëqëria civile, vajtoj analistët, në fakt kush është taj cilit merë hapa që t'i krynë, në fakt dëtyrët, me anë, do të thotë, me pos një gjithë. Cilat që të brengat i juet që të duaj të njerën parasysh nga te këtë të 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 këtë Kjo të hapsira e pronat dhe dhe që 99 vjetë, nështë ta ne nuk kemi mësut kemë biznesin bi 100 vjetë, po në bas 100 vjetë është dhe kështë, sëpse ka shumë biznes, shumë mulki, shumë brende botërore që i kanë me 300 vjetë zhvillim biznesit, si të tjetë edhe mas 100 vjetë, sëpse në vende si që është Balkani, ka dhe probleme edhe politike që mund ndryshojnë politika. Do të minifarmi të apareshe, po ndashtë të kushtot për janë 100 vjetë, po 100 vjetë për do të apareshe. Normalisht. Po, me ndoj që shumë, shumë, është shumë e... Po, po zemë, me ndoj, kështë, unë e përmena për në generale, po ma që më provokoj në kuptimin pozitiv, më stofa, unë do me lepër unë ma gjënësisht. Thashtë në maheret që derivate që i vidalin linjë nga ligjë i investimin strategjike e regullojnë komplet infrastrukturën edhe juridike edhe fizike edhe të punësorve. Hopje parë thashtë është aplikimi investitorit edhe morja statusit si vendim për investitur strategjik, mirë po pas taj fillojnë me
negocimin e kontratës bashkëpunimit me investitorin. Përmenda planin e biznesin. Plan biznesit është e përsaktume me numër të punëtorve, sot gjenerar venat punës punëtorve. Deri me thanin është, jemi mësu që pronat të paluishme që kemi pasë shumë të në mas luftës, kanë fillu më privatizu e në privatizu. Gjithmonë kemi pasë kërkesa nga investitorë që ka ofronë shteti për investitorë nëse na investojmë. Kjo parandalimi përkoshëm i privatizimit pronat të paluishme, neve në kalonë mundësime jetësu ligjën investime strategjike. Ligjë e investime strategjike, Mostafa, është ligjë i modeli i Gjermanisë që ka regullu mire dhe jemi evident mire të regun edhe ekonominë e Gjermanisë. Në nëzimë administrativë, thash, për mas me marrë ku me interpretu, nëzimë administrativë janë të parapo me krejtë të elementet që e përmene. Diçka më kujtu, të problemi i ekonomisë të regut, që përgjësi dhe të shtetit me ekonomisë të regut që pretendojme dhe ne të jemë, a do të këtë tani tutje endë shtetit dhe të pronat të veta? Sepse, më një fanurë që mësi me legjë janë marrën nga administrimi i AKP-s me kalun shtetit, unë i di që kështë shumë me qenë, nështë ta naj aset shumë e rëndësi me qenë në kodrë të shtetit, por nësë është në pytje edhe do të gjithë pronat që kanë qenë të ishë ndërmarë publike me metë në shtetit, mësë po bjenë kundështem edhe me ekonominë të regu, sepse nëse pretendojmë që jemë pjesë e bashkinë vërëpjanë, në thotë, në këtë drejtim... Unë thashë është vendimi përkash një pëzullimit të privatizimit për në paluashme, për me jesu ligjë investimit strategjike. Në ligjë dhe nëzimi janë të përsaktume gjitha kështu kriteri që i përmene për ambient. Për me qenë mundësi për investimit strategjike. Me thithë investitorët, me investitorët që shteti që ka përveç që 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 të privatizimin të tyre, dhe që tjetë pjesë ekonomisë të ego duke i largu prej vetës atë. Po, normal është e. Po, me ozim administrativa, në gjitha këtire dhe përstatume që tash në shtazdu mi markuame edhe me elaboru, se unë edhe i kam me vedi, po, këto paramasa që i thove, edhe ambientin edhe në unë e punëtorëve për të na, po luftojmë tash me zhvillu sektorin privat, në qëtë formë dhe në forma tjera që jem të mbrojt prëdhimit vendore, aktivitetet tonë administrisë që këni po. Nuk jam vetëm këto aktivitetet që këni po publikisht, po jem të mobilizu e ndë dhe ma shumë të marrë masa preventive me fuqizu sektorin privat edhe me këthy ekonomin e mborë dhe në ekonominë në branshme, një farforme, me zhvillu në ekonominë në branshme, sepse deshtën në zdeshtën në, mas 5 vite neve duhet në shtadhe mi hek barjera në dogane vore. Kështë që neve duhet përgatitëm të ndërtojmë një regu shtetë i jak ekonominë tonë. Ozimet administrative, bësën, ozimet administrative dhe ligje investime strategjike, komplet i garantën ato numërit punësumve, ambientin. Sa është numërit minimalit punësumve që duhet një kompani që... Më vërshesh për investime, zëtë si përmena investime. Të azon që është 10 milion euro investime. 10 milion që është... Amo, i cilë është targeti fundit që më qujtë investim strategjik për shkak të punëtorë? Targeti fundit është 10 milion që në sektorin e bujësisë. E të punësumve? 10 milion e për pjetë. Ta është të punësumë, më shë nuk e di, po edhe të punësumë, atu ta është e lirë e investitorit me apliku, edhe na me trajtu sa venat punës pa hapë. Sepse këtë lijen tani dhe me zonë akronimikë që dhe të plasën. Po, normalisht. Që dhe me thonë, ta është ka kriterë, jo të rapë të pa thamë, po kriterë që janë dobishme për edhe për zhvillim ekonomik, për edhe për hapje venat punës, trejat punës, edhe për stabilitet ekonomik. Dhe me thonë, këll ligjë, nëse vazhdojnë që arrojme me cekë. Peku ka fillu një jetësimi i ligjit të investimit strategjike, dykon mbi 5 ose 6 kompani të huja kanë apliku në kjesa, sidomos fushën e energjisë alternative, shumit sen në këtë drejtje, në këtë fushë, po ka edhe në pjesën e bëjësisë. Dhe me thonë, nëse deri dje, që në kam edhe një diagram, nëse më lejuat me fokusit të kamera. Të lutem, kameraman? Nëse më lejuat, se dhe në vitin 2017 nëse shë më thonë, është e vërejet. A vërëshe? A vërështë në regullë, a vërëshe një. Dhe në vitin 2017, shteti që mas shumë di ka investuar është Gjermania me 547 milion euro investime. Kush? Gjermania? Gjermania, po. Sa? 547 milion euro. Vjen tani Zvistra, Turqia, vjen deri të Italia që vjen me 49 milion euro. Une që tha dhe me nduj, ma erët, une kam prezentu në shtetin italian. Po. Me mbi 100 investitor biznesmen italian, me vlera mbi 40 milion euro kapital. Me dhe drejtë në sërëzisht, bjo thamë, pythja, vetë pythja që më ka drejtu mu, një investitor italian, ka thonë, sa ka Kosova për Italis me orë në Kosova? I këmë thabë edhe përgjigjën a e rora, po të kësorën ka tha e rora, për një orë 40 minuta.
edhe për prezentimet që e gëmë, se shfar kushte fron Kosova në politika fiskale, edhe në klimin e farise që tha dhe me nduim, nuk kanë pas një veri absolut. Tashmë, nëse jeni të vërejt, investitorit italian janë të orët, kam kontakte shpesat, tashmë për lejmë unë para se më në emision, dikon ka do të 10-11, janë dikon 3-4 investitorit italian që vinë, me u taku e me asit. Ligje e ka mundësu këto, përveç kësone që dhe tash. Aplikacioni është online, Mostov, trajtimi e aplikacioni është të bëmë me regull, vlera ma vogël tash të dherë është 10 milion, e tutje, më vashtis për sektorit e kënë investitorit. Po unë iftoj investitorit venduar, pëse ju o diasporën. Qërë, dhe përmanë e dishka, remitonë, se si kanë në Kosovë, me statistika o zyrtare, po, bashkimi aksionave të investitorëve, diasporë, bilion, kam takimin me diasporën, kom pas takimin me diasporën, dhe përpretendoj me pas me diasporën, që mi josh edhe më arë me investu, sepse, dhe risat në shtas kanë pas orientim të kapitalit ty në mendo. Për shumë, remitonë, sa të kanë orë gjithmonë, ato zyrtare që klasën për dykën vlera 6 milion euro, që më për mujan, jo zyrtare janë bini miljard, bini miljard në këtë dionë. Miljard. Miljard, në falë, bini miljard tyra që vinë, po gjithmonë janë orientu në konsum edhe ndërtim. Për shkak të një mos orientimi, po, ndërtesa, ndërtim edhe o konsum të përgjithë në familjarë, se se të lidhë në familjë, se po, ose në prona. Ose në prunat palushme që ka sen kapital i vdekun edhe ju qarkullus, ju investus. Mirë po, këtu pse ju. Bashkimi aksioneve të diasporës tonë, mujnë më ardhë me shfrizu kapitalin. Resurs natërruar shka i kemë. Minirat, mineralet, energjin alternative të meri si klem, të mbedorinave që pasurit ma dhe kemë mbedorina në Kosovë që nuk e shfrizujmë. Për ne, ajo është pasurit komptare. Po neve zdi me silësu si pasurit komptare që duhet me investu në ato dhe me gjeneru energji elektrike dhe një kosisht me pastru ambjente, me kriju ambjente mirë, që i keme standart BES. Kompostit ta keme falem me një investor Gjerman, pikrish për që dhe shkepe flas, një vlerë duke mbini 130 milion euro, po presin tash me orë së fundi me apliku, është investori serios që do me investu në reciklimin në mbetorinave të Kosovës. Bilioni kom po pyetje, konkretisht të tesha fabrikë gjigande, kërkon është tonelata më të mëdha se sa prodhojmë në betonina me teknologjinë e re, tha këto mjaftojnë, se i kemi prezantuar ato informatat e sa tonelata neve që ne prodhojmë në vit. Çka është më rrezikshmja? Që neve e varrosim betoninat. Është rrezikshme për shëndetin e njerëzve përveç që dëmton ujin, është rrezikshme për mu krijuar një farë bombe, si lloj bombe apo atomike që është shumë rrezikshme për shëndetin e njerëzve. Po, thotë diçka, do thotë rreth përparësive krahasuese si një vend, se zakonisht teoritë ekonomike lidhën në ato që, sepse është në kushtuar dhe këtu një, se qëka të shohën jashtë, hajtë të bëjmë kopje dhe të abim këtu, edhe investohën në disa dikaster të ekonomijës që më një farënjër vetëm për inëzejmë mujës këtë ekonomijë këtë, dhe nuk për jopëm që më një farënjër për dele një rritje artificiale, që në këtë rritje me identifiku për parësit krasuse. Une jam befasu, do thëtë jo për mirë, me ministrën aktuar të zhvillimit ekonomik. Është minister për zhvillim ekonomik, që i trejton pasurit në toksore, shkon në samitin e Londrës edhe folë, thotë Kosova ka popullatën më të re në Evropë. Fëshim përndore. Në vend që të shkon e të thotë që ne kemë përparësi krahasuese të veçanë nivel botëror, hynë në Kosova, edhe në mobë, mos flasëm nivel evropian, për mineralit. Që është shumë rëndësi, sepse ne, edhe bota ty po të njenë, bësë raportet UNDP-së, Kosovën po e njësë si përparësi krahasuese të veçanë, thëtë, me pasurit në ndëksore, jo me populatën e ri, sepse populata në Kosovë po është, po nuk po është, e përgatitur për tregë, për çështjet ndryshme, që në këtë drejtim, dhe është atë flasë që në më lidhe me ligjin aktual, që po mundohet të jetësoni, sa i ka dhënë përparësi, dhe thëtë, për pasurive minerale, sepse është investimi më shpejt që këthejet dhe afat gjatë. E vetë me ametë është pasurive minerale që ato eksploatohen, hargjohen, por Kosova me pelgjit ndërkomtare është jarëzakonisht të pasur. Që me kitë nivel të banorëve sa ka, dhe të Kosova mundet me qenë, nuk për duhet dhe të banalizojnë atë kuptimin pozitiv si një Zvicër apo si një Kuvajt, por më të vërtet mundet me jetu shumë mirë si një vend. Si popullat nuk ka shumë, dhe të asë 2 milion banohë nuk janë, që ta është dhe bisedimet nëse po flitë dhe përflitit që dy presidentet dhe rrasë nëse pjesë e verjore shkon me gjithë ato galeri të atyre pasurive të trepqës,
Kosova është shumë rrezik, sepse ai rajon, nëse ndahet me një autonomi, nëse merr Gazivodën edhe Trepçën, me një farmyre që edhe Brezovicën nuk është të hjek dorë, ata si një popullat, minoritet, mundën danën me qenë një Luksemburg edhe mundo. Që ata mundën me jetu shumë mirë me ato pasuri minerale, por ne si tërsi, si Kosovë, mundën do të me një farmyre mes me qenë një shtetë, me një farmyre pilot e në dhëtë i testumë, por jo shtetë funksional. Që në këtë rritim, do të ishte shumë rëndësi që qeveria aktuale, të mos hek dorë nga tërësia teritoriale, sepse qëllimi i Serbisë është të kërkon Kosovën si tërësi, po në fund ta merë ato. Që në fakt, si ta merë atë pjesë, me një farënyre ty për domatët dhe trangujt në jugë Kosovës, Serbia nuk është interesune. Se në fakt, aja ka shumë zhvillu në elbujësinë atje. Normalisht. Po, fajtu në këto shka tha Mustafa dhe në deshta më lidhë me këtonë. Oshtë të vërtejshë neve në shta si shtetë nga ka mëngu marketing nga pjesim. Promovimi i ka resurset në të rrugore, përves resursetve njërzore që përmene, përves që asoj nga ka mëngu promovimi. Tash përmes gjensionit të përkrojes, të maskijeses, neve tash vishë kemi fillu me identifiku këtë zona, këtë fusha, edhe me prezentuar. Fakt janë të identifikuar, po janë identifikuar, po janë të morë si informatë. I Ibn Lepenc i kimi të gatshmo, po flasë në bostë përbojës. Po flasë se që ne kena morë dhe shifre, më dykon bi 14.7 miliard tonë rezerva, linjet e 5 është në bodhë nga rezerva. Para me nëve shkëteni një budget vjetor. Po, e këtashtë është që kjo shka po flasën për minjera. Po, është koha e fundit për në shvicusë, se mund vini koqë. Janë 3-4 minjera. Nga linjitim, nuk është interes. Ko minjera që përmëtë po thamë, 14.7 miliard të në rezervat linjitit. Po flasë për linjit. E për asë është në botë për nga rezervat. Edhe i herë së shumë në të pesta në botë për nga rezerva. Po pesta në botë për nga rezerva që është edhe i vigu, që nuk është frizohet kjo pasurin naturore. E ta shikulizje investime strategike, që ata është të përmen ma herët, sektori energjisë dhe minjerëve, këtu mund me apliku edhe shteti që ta është ma herët. Momentin kërë e me, nëse një investitor aplikon për rezervat lënit dhe këtë dhjën për minjera, shteti e trajton, në më komisioni, merë vendimin si statutit si investitor strategjik komtar, atëherë shteti është të obligu me ofru pasurin. Që është ashtë atëherë për 99 vjetë, po normal ajtë duhet me në këthy garantimin që investimin më kohë. Ko më poja marvesha mirë koptimi, të një komë negociu, Mostov. Mas ta merë vendimin, negociuat me qeverin, deri në finalet e marveshjes, sa ko më investu, sa punëtor kanë më punësu, me plan biznesit, qka ko më investu, pëjtja taksa, është diçka që jasit, teknike që duhet më finalizu, të rrit e shfrizimi kësaj pasurije, që mje po kjo lecë e garantën të ashtë. Oshtë sektori veçante e ekonomisë, neve e kemi trajtu, e kemi lëmëtu, e kemi sëdu që cilë sektor kanë, janë faktori edhe indikator kështë të zhvillimit ekonomikë. Mja për tynë. Ta është rezerva minera tjera, lumen, ori, plom, zeng, që kemi të mjaftushme, toka bujësore, që kemi në statistika toka bujësore, dykon 58.000 hektarë toka bujësore. Që mund të në shfrytëzu për investime strategjike? Në falë, po. Na importojmë produkte bujësore me kujet dionë, me sa. Për e u ditë në shtë edhe priartin e tyre. Kjo të pote? Së poko bëllit për trejkëndur. Që një farforme ta shqem të luftu, na jem të luftu me jetimi me këto rase që na vinë produktet importuarat pa kontrolume që dëmë të në shëndirin qytetore, që një vend ekstrem jem të luftu në qytetim që e vetimi. Kërinë të produktet vendore, dhe më keni marë një iniciativë si ministri, edhe si zëvend kryenisës të Dilimaj, dhe më thonë ishtë iniciativë, fillimisht e ti personalisht që të mbrojnë prodhimet vendore, por që nuk u pritë edhe shmirë prej marketeve të mdo. Dhe me thonë, ka pasur në këtu studio, zëti Ramiz Kelimendi, thot që kjo është një forma maj keqe e ekonomisë, e trajtimit të ekonomisë në vendore. Dhe në kërkon për shambull që njëtë në gjë, kur të japni një hapsirë, produktë vendore kashi, importu, zëtë të shkoni edhe për shambull të Nike apo Adidas bëjnë që një këpucat e suharekes, për shambull, e thoni që edhe këtu duni me këtë. Kjo ishte shpjegimi i saj në raport me atë që nuk i një këtë. Që nëse ndihot në Mostov. Falim të. Para se më shkuzeve nësë ministrë, nuk kam qenë kështetore. Në deshtë të mundim këto se kam drejt ma shumë marole t'i përgjizë në zëtërisë në fjallë që ka cekë e biznesi. Vecë përse këtë mundet me qenë subjektiv. Unë mundet me qenë ma objektiv, sepse me i femnyre... Ja, këmë qenë edhe i drejt për drejt. Kam qenë kabinet të zëvëndës kryeministit Zotit Limaj, kam qenë kështetore për qështetë ekonomike, dhe i këni po atë hapa që para se me plosu ndryshu ligjet me direktiva dhe dhejës, Zotit Limaj bashkë me mu edhe me kipin, me stafin e vetë, ka pas takimet
më shumë kanë ndërtuar në takime me biznese, me klubet prodhuese, me gjitha polët e interesit të biznesit në Kosovë për shkak të shfuqizimit edhe për krahasjen e investimit prodhuese vendor. E më pak kanë nxyre, po masi kemi kryer të gjitha takimet neve kemi identifikuar shumë çështje që ndoshta për ne diçka kaq shumë të vogël, nuk ka mujt me hes prodhuesi vendor. Po. Ka pas kasalu po. Kasalu për shkak të mbrojtjes, mos mbrojtjes së shtetit ndoshta po them kushtimisht. Mirë, po tash me identifikimin e barrierave që kemi host të prodhues. Ne është konkret bëja jap. Se ne kemi përmendur në radio televizionin tani. Kemi takuar me prodhues të miellit, stop. Kemi takuar me prodhues të miellit, në mas lukut sigurisht kanë qenë 58 mollën në Kosovë që kanë prodhuar miell. Po. Kjo ky produkti i miellit të importuar për vendet rajon se sidomos nga Serbia, ka ul kapacitetin prodhues në Kosovë dhe ka punë 28 mollë. Që na jemi takuar me ata. Dhe më thonë edhe, nëse s'ka marrë masa preventive shteti, atëherë ka nisë më shu, prodhintarja mbrëmshme dhe ka u fëqia punëtore. O shu vani punës, një farëforme. Kjo kemi identifiku shumë problemin. Problemin tjetër kemi identifiku për shumë të prodhus. Që prodhus jo në për shkak të humbis kontratës me pikën shisë e shisin që ka dosh me shitë produkte, s'ka godzof me bo reklama, për shkak të asoj që ka me vite tonë që nuk është nuk është faturu për shërbimin që i ka kryer produktet që i ka qiu, edhe nuk i ka realizuar kontrata. Produkti është detyruar në shtatë me një kredi, me mosh kredi, vetëm mos të prish kontratën me shit produkte. Ne na na kemi identifikuar, në praktikë kemi identifikuar. Ka pas raste kur shitësi ka ngarkuar, e ka ngarkuar prodhuesin vendor. Kjo vjen pa toksa, toksa që këto shitësit i kanë vënë prodhuesit. Në një farfor. Në farfor ashtu kështu. Në tektore po. Po. Në farforme ashtu edhe më shumë ndoshta kemi identifikuar më shumë ndoshta e kanë dhënë përparësi alternativën e tos. Alternativ Bes ka pas vetëm A. Vetëm A ne ka pas prodhuesi edhe në farforme nuk ka shumë me bon protest, me reagu. Edhe në farforme ka hesh për kësaj s'ka pas trek tjetër kon. Po. Në të tani a do të shkoni deri në fund të tash? Po. Etash, tash i kemi identifikuar këtë fakturën. Çta fakturë? Që kanë pas bariera, ma kemi taku, i kemi taku dy palët interesit. Edhe prodhuesin edhe shitës, që ka qenë prezente zonës kriminalisë Limaj. Po. Bashkë mund të takojmë me ministrin e tregtisë zotë Bajrami, që i ka bëllë apogjë dy palët, edhe një farë forme, kemi sen u lidhse me zdyja, fëmë gjithë një urt një koptim të bashkë. Një pikë për bashkë që mu fëqizu prodhimin branshëm, të e përkro tregu i branshëm edhe me siguru fëqin blerësën, në këtë rrasë qenë rektore. Por, përveç kësoj, neve kemë koncept dokumentin e kemi ka lukë të ligjit të rektisë në branshëm. Si Ministri i Tregtisë. Përveçoj tash në listë të tregtisë mbrashme kemi rregulluar këtë çështje. Ne jemi për gjithmonë që prodhuesi vendor me pas sigurt tregun në branshën, me 1% në minimarketet tona edhe të gjithë. Mbas kuota dikon 30-40%. Duket 40%, po tash nuk duhet me fol tani sepse ligja nuk e ka lu. Mos mundet më rën kundërshtim me jo, jo, me direktivat e BE-s jo. Jo, mos kështu. Do të thonë diçka. Ekonomia është rregullues etike. Nuk besoj se mundet më ndërhyj dikush në kuptimin pozitiv po flas. Me ndërtu direktivat të mandë brashme, regullat të mandë brashme, të tregën të brashme. Po të pësë shumë drejt ju, po këtë thamë ju, vetën, po dhe... Po, jetuj me një... Po flasë, në Kosovë, a ka ekonomi të regut, të pëllohë? Më të këthuj përgjizim, po thamë jo, për shumë arsye. O shtrega gësim, o shtrega gësim. Zotëria në fjallë, që më sta përmenë të ashtë si biznes që tani është deputet, që ka thonë, aje që me ato fjallë me një pikrit shto qendra trektare, e kanë lujt një loj të biznesit oligarkik, mos të flasë monopoleve që oligarkik gjithësisi, me letra ose pa letra. Po që në shumicën në rrasë të tëtë, ata funksionon pa letra jashtë zakonisht mirë. Edhe në këtë drejtim, ata më të vërtetje kanë shantazhu, prodhuesit vendorë, që me një farënyre, thashtë që plan BES kanë pasë ata, me një farënyre nëse dani, me këtë shmim do të i shkelin shmim në maksimum, që asë ta ose detyruan punojnë me zërës... A mundet me lishme u detyrua e mjë e afafsirë, sepse po flasë një rastin konkret, por nuk është vetëm kjo që anë vektore që la ka vënu të lashe, kanë të gjitha... Nësëm lejot, me list, tash në më regullu, janë regullu, disa lise si si përmana, na vje që kemi ligjin për mbrojtje në gajpor, dhe ligjin në antindamping, ligjin për këto, kemi plasu ndryshu edhe që ja jep drejtën ministrit të krizën e investisë me marë vendimet me një ashme, me një ankesë të konsumatorit apo të biznesit. Po në nëmën tjetër, ligji, kur finalizohet, besojnë qërshur,
në qëshkë shtatuar, përfundon në ligjë i tregtisë në branshme. Neve kemi agencionin inspektorat i tregut që nëse se zbatuat ligjë, ka dënime, penalizime. E di që keni punë, normal që... Jo, tregti ministria dhe tjesë është gjyqeveria. Jo, gjyqeveria, është gjyqeveria. Qytetari është vetëm ato, me një fanyre, si produktivitet punës të ju final, ne sa shumë. Po flasë me një diçka që, sot, në kompanit e derivatëv, ki qmim të standartizum, që në ekonomi të regut nuk mundet me ndodhë, është një qmim i njëtë në gjitha. Funksionion biznesë në ekonomi të regut, për kanë gjitha, cilin do produkt që e merë, shumë, derivatët cilë naftës ose të benzinës, dhe në gjitha pikat biznesë ndryshë, është një qmim. Kompanit e sigurime, funksionion në Kosovë në ekonomi të regut, me një farë njëre, por e kanë gjitha një qmim. Dhe diçka tjetër më ka rëndësi, po tani më ndonë më smet që në këtë drejtim është shumë e papranueshme. Si funksionojnë ato. Këtu është diçka që do të me një fanua dhe prokuria shtetit, të mirën në këtë drejtim, të investigohen, sepse këto është të funksionojnë jashtë zakonisht mirë kjo. Që ju si ministri, me një fanua, ju penalizohen edhe para investitorve të hu, ju nuk jeni serios, sepse thotë këtu nuk mund të hinë këtë reg, sepse këtu, ose do të me qenë pjesat i grupit që bënë oligarki në vend, ose pjesë shtetit, sepse ndryshë së në deputat. E që kjo është shumë aktuale. Unë për dhamë, kur thash fillim që ju jeni mundu të regullon anën juridike, pa anën praktike, anën infrastrukturore, Kosovë është shumë aktuale kjo. Që gjithë të ditë përbalën në këtë rritim. Edhe qytetarit do të si konsumator, po edhe investitorit e mund shumë. Sepse një diçka, të investosh në investime strategike, milion, të të nëbi 10 milion, 30 milion, 100 milion, nuk është bashkëlirë. Është me një fanyre shantë si Kosovë, si një shtetë shumë i vogël, që në fakt investime ku janë strategike, konsumatori vendorë nuk mund në fakt të akcepta, nuk mund t'i blenë. Por ato, është aje shë, aje mundet vetëm të shë Kosovën si përparësi nga ona e taksa, edhe nga ona fëqisë punëtore, që është malirë, ndoshta, po flasë kushtimisht, nivellë rejonale ki dhe Shqipërinë, e ki malirësën në Kosovë, e ki fëqinë punëtore. E tash kur vjene si investitor, është mundësi për ty si Kosovë që po vjene investitorët, po të zbut pa punësin dhe për ngritë rritin ekonomike, që në këtë rritim e dim shumë rase që njerëzit në janë ardhë me investu edhe janë këtu i prapë, sa që edhe fizikisht në sulmu. Edhe që cilë nuk e merë për varsin, qeveri janë kohët, me një farë njëre, shëqërija civile janë kohët, bizneset janë kohët, nuk di kush do të merë hapa. Në qëto është qëllimi? Edhe herë po këthejnë e mropa, nëse keni po hopat konkret, zëvënskriministit Limaj, po thamë dhe herë, ne e vejmë të doshme nërtu partneritet të fuqishëm, partneritet publiko-privat me sektorin privat. Edhe sërëzisht e kam, neve e kemi identifiku drejt për zdrejt nga ata pengjes të problemi që i kanë. Nuk kemi doshme shku në infrastrukturë legjore, që të veç me shku veç infrastrukturë legjore, po jemi të shku paralelisht. Kemi morë indikatorët, e kemi ndërgju polen e interesit qka, me shka vëllë paquat, neve i kemi lëshu ligjet, po një farforme, ju veç mi plëcu ligjet, Mohamed Mustafa Milon në sirëtore pak zëgëtim. Neve i kemi gjitha zotin e ligjet për zbatim të ligjet që me implementu në praktik, normal në koordinim me sektorin privat. Këto i kemi identifiku. Këto probleme në sektorin privat i kemi identifiku. Neve jemi të ashtë të morë mosa preventive me stimulu në dy aspektin, në aspektin ligjorë, regullimin infrastrukturë ligjore që dhëtë zbatuhet, edhe në nënë tjetër kini po hopat kongresit është neve e më të dhe subvencione. Grandën këtë ras, edhe Ministria Tërkëtisë, edhe Ministria Bujësisë, edhe fondi për garancitë kreditore, neve që planifikë kompërës dhe vetë. Në gjitha aspektit është jemi veç edhe një diska desa, me thonë, që e përmene edhe maherët. Në rase e shumë raportet dhe bongës bëtërore, rangot Kosova mirë me të bërë i biznesë, për mëndë mujë ditë, aso jemi në qeveri... Në registrim. Në registrim edhe jo, edhe në kredi, edhe në... Se zdi e kam të statistikët, po janë gjitha. Po, në kredi në konshë, në Kosovë... Në një qështi tjetër, falë, Mustafa, cila... Sepse jemi në fund të emisionit, zëvënës ministrë, qështja zonave ekonomike, me thonë është bërë shumë aktuale, tani me kërkohet edhe një zonë ekonomike për investitor amerikan, me thonë e fundit. Djenë në qeveri kështë një milloj përplasje mes PDK-së dhe nismë saj përket zonës ekonomike të Malisheves. Dikush dënë me që Malisheve, jo është e ministrit, jo është e zëvëns ministrit, jo është ati. Edhe qështjet e tjera cëllat lidhë me zonët. Pse jënë kaqë nevojshme dhe pse duhet me pas kaqë shumë zona ekonomike në Kosovë? Mendo,
në kodet infrastrukturizore është edhe ligjin e zonave ekonomike që rregullon zonave ekonomike. Neve mendojmë se zonat ekonomike rregullojnë më mirë zhvillimin ekonomik në Kosovë. Është një model edhe gjerman, që zonat e tjera të botës që rregullon. Jo vetëm zonat ekonomike, por edhe industriale, inkubatorët ekonomik, zona lirë ekonomike, por më shumë na i qëmë zona ekonomike, që orientohen edhe një farforme këto parcela, që të marrëm rrasë në konkret, por kënë industrial, i biznesë është ma i mirë, dhe centralizohet edhe strukturimi biznesë, edhe strukturimi ekonomisë, edhe i punësimit, edhe i besa dhe i menagjimit të toksave, politika, fiskale, gjithka. Një farforme regulohet të regu, edhe kontrolohet të regu, edhe menagjohet të regu. Malisheva nuk është asë dhe mësë po më nisë vazhdon Kosovës, rrave të Kosovës, ishte në fazë votën qeveri. Ja, dishëm me thonë kështu, në kodet ligjit zonave ekonomike. Është një këshill kombëtar. Është këshill kombëtar. I zonave ekonomike që është pjesë e këtij këshill kombëtar është edhe Ministria e Financave, edhe Ministria e Zhvillimit Ekonomik, edhe Ministria e Bujqësisë, edhe komuna nga vjet zona, edhe Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, edhe në këtë rast vendos qeveria. Këshilli kombëtar ban plan kombëtar vjetor, ndo. E në plan kombëtar vjetor është edhe Malisheva, është edhe Klina, është edhe Dranosi që jodë me dy zona ekonomike, është edhe Mitrovica, po, Vështuja veç tash është mërvejnë në reshe në finale, është Vitija, është Areka që ka dy zona ekonomike, në gjithdo konë, neve jem të orientu, ekonominë të tregu në zona ekonomike, edhe në zona duganore, edhe në zona industriale, në porshë industriale, që forma më mirë, e organizimit e menazimit e ekonomisë një venit është që kjo. Edhe këna kemë një ligjë që e zbatojmë ligjën. A është e zëvëns ministit, a zëvëns a ministit, ajo zonë nuk që përpesh. Investimi është mërëna venit, është mërëna venit, po këtë i jesin, hapen vena të rejatë punë, që për shemë të parku industriali i Drenosit që i menagjim nasi ministri, parku industriali i Drenosit, në dykën 1.700 punëtorë. 1.700 familje morën roga, paga vjetore, kësi mujore, edhe vjetore që një farfuar me zëbut papunësin. Përderisa flasëm për tritë, si tha dhe Mustafa, që kemë kapital të madhë, të resursin vezuar, fuqisë punëtore. Për të resat, të rritë flasën sa qysh me moni vizme, i nga jashtë, pëse në nësë me kjo kushte, ne dikush du të më sfidu. Nuk po thamë që jemë qeveria ma mje që mu jemë bëndryshime sfide, po jemë kujdeshëm, jemë kujdeshëm Mustafa të shku në hapat sigurt, me orientu edhe me ndryshu politikë bërjen e qeverisjes, politikë bërjen e menagjimit, e zhvillimit ekonomik, e onës juridik, e zbatimit ligjit, e partneritetit me sektorin privat, pse jo me qytetar. Normalisht. Ekonomia formale, evazionin fiskal nuk priftuat me vishme qeverin, këmë përmena dikon tjetër. Ekonomia në zezë, ekonomia informale, evazionin fiskal, edhe paragullësit në treg, luftohen, kur të bashkëpëndanë të fuqeshëm me timi pararuaj, seruaj e zhvillimit ekonomik, qytetar, biznes, qeveri. Okay. S'mon veç severia më bon ndryshimet moja no, nëse s'ka në partneritet. Mustafa të tonë dhe në investitor. Do të shkurë edhe mendimi ju. A duhet të ketë Kosova tëmë të zonë ekonomike? Mendoj që Kosova është shumë e vëndshme me zonë ekonomike dhe nështë taj debatit që ka ndonë në qeveri është në atërshme për partit politiki që mundohen në fa njëre me dominu edhe majnë e koalicionit që në fa njëre mendoj që kjo koalicion nështë për mësë spok të ka shenë i pa natër shumë problemet të mahashme që i kanë pas, por si do qoftë, të si parti politiku i marë shumë drejt, por po vlasë si njësë ekonomisë, po dhe si qytetarë, për mu nuk është problem kundërtuat zonë ekonomike, sepse Kosova ma 10.887 km këtëro për një orë i silës Kosovës ka da, edhe për një, paramena mi thonë, një investitorit gjerman që prej Malisheves në Prishtinë nuk i ban as 40 minuta, e thotë, është periferi, kryqëtet, e thotë, sa periferi, po bashkë afer. E që më një fanyre, nuk ka në Kosovë periferi, nuk ka Kosovë të shka që është problem për në këtë drejtim që të trajtojt, o më një fanyre nuk prish punë kuda që të ndërtojt, po në këtë drejtim të mbrojtja biznesit, se vazhdimisht biznesit po të cekin që nëse një biznes ankohat për një shantaj, apo një diqka, në këtë drejtim do të cenimi i drejtës ti të bërit biznes, qëfar përgjigje do të merte nga ona pozitive prej qeverisë aktuale, prej ministrisë, konkrete, po me një fanyre edhe organet e rendit, sëpse zakonisht po flitet, përflitet që drejtësia në vend është të kapër prej pushtetit. Që me një fanyre zakonisht po flitet që drejtësia në vend nuk godzan asni hap me marë ty, me një fanyre ti zën përshet e mlajt në shantajt të biznesën dëshme, sëpse nuk godzan të merë asni hap. Që është, në menifanmire, këto është problemi, sëpse këto është menifanmire edhe informaliteti, ma i madhë që dykon përplitë, dykon të ratë 30% ka informalitet.
që është shumë e madhe. Që në këtë drejtim, tash po flas edhe si ministri, po edhe si pjesë që jeni si parti politike në qeveri, sonit të ndikun se dashtës dashte, a mundin do të thotë me i binë qytetarin, tani tutit që në Kosovë nuk ka ndikim në drejtësi. Okej, okay, se jemi, i kemi kalu kohën. A donë mi përgjit shkurt? Po, shkurt. Vetëm shkurt, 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 me përgjit. Tashtë të përgjitha të probleme që janë gërmëllu pas lukët për 20 vite, në ashtë për 9 mujë, 6 mujë, shto së kemë qeverisë, 6 mujë, 9 mujë, në ashtë në mujë mi po këtë ndryshimit të mëlloja që neve kërkuar me si po. Unë edhe njerë po e thamë, po e si thoi, kujdeshëm jemë të i trajtu qdo sektor dhe segment që lidhët me zhvillimin e ekonomik, edhe në nënën ekonomik edhe juridike. Rasin konkret për e japë, një ankesë, një prodhusi, thashtë Mingëll, që është bon, në Ministrinë e Tregtisë, ju keni pa opat konkret. Kemi marrë vendim, mësë s'kem listë kohëtimit, Mustaf, kemi marrë vendim që e lejo drejtë me ligjë janë një të pengë ministrit me drejtë me një ankesë, me një jetim të shkurt, me mo një vendim që e rritë taksën milit me 15 cent, paramendonit 18 cent ka orë lënda a parë për rëdhim, 15 cent ka orë produkti gatshëm. Çfarë konkurrencë pa jo barabar në treg. Mirë po, me këtë vendim, mas këti vendimi të prapë në takume, nëse më lejohet dhe nështë të e këmë taku, i këmë taku për dhuzë e milit, për 28 dhe ka kalon 30 për dhuzë milit. Që dhe të thotë është një sinjali mirë. Po nuk mujë, në atë është për 6 mujë, 7 mujë me këndërshimi, po dhe gradualisht kemi, po tash janë hapa tjera. Shpetë të ishin vendimet tjera që janë favor të bizneseve të mbranshme dhe prodhuesve vendorë. Okej, okay, faleminderit shumë që ishit me mua sonte këto sqarime të shumë të nevojshme për sidomos për investime strategjike dhe mbrojtjen e prodhuesve vendorë. Faleminderit të njerë. Faleminderit shumë. Shikues ndëruar, kaq kishim për sonte, bashkë dëshimi të hënën. Një falënderim të veçantë shkon për sponsorin e emisionit Golden Eagle dhe Bankën Kombëtare Tregtare.